Çifti e strehoi, qeni sulmoi për vdekje fëmijën 7 vjeç. Një qen ka fshoi për vdekje një 7 vjeçar në Oklahoma. Qeni ishte marrë nga rruga disa javë më parë nga familja e 7 vjeçarit dhe ishte strehuar prej tyre. Kur James të dielën nuk u kthye në shtëpi dhe nuk ju përgjigj thirrjeve të familjarëve, prindrit raportuan në polici zhdukjen e tij. Ishte baba i voglushit, ai që e gjeti fëmijën e tij të vdekur në oborrin e shtëpisë pas sulmit që kishte pësuar nga qeni. Sipas familjarëve të voglushit, qeni nuk ishte shfaqur kurrë shenja të agresivitetit para sulmit dekeprurës. Dhe pas arritjes në vendin e ngjarjes, policia e dërgoi qenin në një strehimore e rasti voglushit që humbi jetën po cilësohet si incident. James po luante në oborr me qenin e tij përpara se të ndodhte sulmi. Fqinja e tyre tha se ajo dhe familja e saj po festonin një ditëlindje në obor kur dëgjuan gruan duke bërtitur. Ka qenë një britëm që ndryshoi jetën. E kuptuam që gjithçka nuk është në rregull. Si nën e njoha të britëm, ka thënë ajo. Ka treguar ajo. Dhe baba i voglushit ka shkruar në Facebook se familja e tij planifikonte të largohen nga kjo lagje në momentin që po kryejnë procedurat e varrimit të të birit. Ishte plot jetë, por ndihem i vetmuar dhe i humbur pa të. Ktu gjithçka të dhem pa djalin ton të vogël, shkroi ai në Facebook.